Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin më real, më të drejt në të gjithë Ballkanin dhe më gjerë, Exit Poll. Këtu ku numra s'i boj me kompjuter si të tjerët, ku përqindja e gabimit nuk matet me statistika, po me sa gota kam pi mbrëm. Siç ju kemi tregu edhe herën e kalume, të tjera s'i kanë sondazhet gabim, por e gjithë ekipi është gabim. Ama s'ka dert, rëndësi ka transparenca, veç na s'e dim a janë transparent, a t'kalum afati. Sot do t'ju tregojmë kush ka fitu, kush ka humb, e kush po sillet sikur ka fitu në komente në Facebook. Do t'i shohim rezultatet live, drejt prej fshatit, qytetit e kafiterisë më të afërt, se aty bohet politika e vërtetë. Pra, shikues të nderuar, lidheni rripin, ndizni cigaret e bëhuni gati për Exit Poll, emisioni ku veç mikrofonin e kemi serioz. Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin më real tashmë edhe të dëshmuar. Kur herët e kalume ju thesha që të tjerët janë më thaj, thesh mashën e gabimit e kanë përmi 20%, ju menojshi që daja s'e ka hunën edhe është të kollot bari. Kështu që, sonte, në exit pollin, me mashën e gabimit në 0.0001, pa humbur kohë shkojmë direkt me komunën e Prishtinës. Pra, ja, daj, daj, du më të hyrë ndërhy mas pare, du më të ndërhy. Hajde be analist, gjithë të ishtin hundi kënë, hajde qa për ndërhyn. Kjo studje diçka e re, daj, Violina Gjakovari, daj, ka financimin, daj? Je ka do me thonë që me dinar u bo kja? Me dinar bohet studiet të na? Jo, shoko jam, gabim je. Gabim je sikur se në të gjitha analizat tjera. Që ki mashën e gabimit ka 20, 30, 40, 50, hiq nuk keni ftyrje, hiq, jo ve, që të me pështyje veç pak e fshini dhe vazhdoni, nuk e keni gajle. Kjo u bo me mal halal. Ma, daj, ma, je live, s'bën me malla me fol, daj, daj. O, tru i infektum, o tru i infektum, unë për që si malle e pota fjale, nuk e pota për asi, e pota fjale për Bajraktari Market, i cili gjindet në Gjermani, në Bielefeld edhe Rhein. Ta i kem sponsor, këta na kanë resh, edhe këta vazhdojnë me punu veç me halal, gjinde në Bielefeld edhe në Rhein, po në ma shumë shkejnë Bielefeld se në Rhein ja kam ati Astritit dhe bërë që Anera të në mas. Të kuptoj, daj. Qysh edhe bërq, edhe me të ndrejt studio, apo Qa ka atë pak jartë, ta kjartë se me nere, qa ka, qa je të ndije pak jartë? Qa ka lidhja je? Ka pare, mos të pas, qka ka lidhje? Anë paret mija u meta, 700 euro të mija u meta. Ja qaj bre, ja qaj, shkojnë, aj dite ja marrë dhe dhe tani e lokit një ven. A diçka, unë nuk për ndërhy, nuk për ndërhy, në borxhe tuja, a shkojmë direkt me komunën më të madhe, Prishtinën, hajde të dojmë Prishtinë do. Na bën me dije, shikues e nderuar, që e kemi raporterin ton nga Prishtina. Jo doj, prej Prishtine nuk e kem kërkën sot në teren. Nuk na ka met kërkush atje. Ti më nëse nuk jena raporter ish në Prishtina? Po doja e qite herën e kalume prej pune. Ai nuk ka ardhë më në punë. Qa me bo tashun? Ai ti be qafën e them, dres që hon, le shkon dres më kum, le shkon te exit polli batën agjiet, ku të gjana mirë, ja ku të gjana mirë, le të thret edhe mua, haj. Po ba një pak. Nuk është që ti e madhe, doj, se ti... Krejt i shkarkove për tjerat, a ma më në e kaluni, këtia për shkelmi, ati shkelmi, nuk më befason. A unë e preciz, a unë këtu ka precizitet. Ja preciz, ja heq, ja punojmë, ja s'punojmë. A di çka më befason ma tepër? Ha. Daj, e kom përcjell çdo ditë, Beg Berisha, krejt gjatë kampanjës, VIP e VIP e që pajke, kryetarit tanishëm Prishtinë. Ah. Kishe në kundërshtoj, kishe i keq, kishe i poshtë. Smart City. Që është bërë du daj. Po, smart. Po ti përdor atë, të- që e fjalët të tuja, e ma man. Ti ki pas Po, moj men, thë mire, çka po do me dalë, çka po do me di tash që u bo bashkë ty për të pengana, çka se s'po të kuptoj. Qysh del tash kishe pe pi kafe, kishe me kamer, kishe kolle. A do këta i ty, A do këty ai magar ose kali? Edhe pse fizikisht është shumë shpesh ja u bë gjine u vesh tapon. Pa, që ta shporeta, kush ta me menja ty që kish mujt me nimue? Por i, i thot qele gepeku, thot ja, në autobus, se më kam thonë që në autobus duhet me shti, i nimujnë do udhëtorë me shti në autobus, e largojnë edhe i frigorifer, edhe i tjetër aty. Parashikimi yt pra. Kush ta merr menja që fiton Prishtinën? Shumë e thjeshtë. Uran Ismaili prin bindshëm me 59%. Daj, nalo, nalo. Uran Ismaili ka qenë i treti. Kështu që ai nuk është në balotazh. Qaq informatë sigurt të paske kuku për mu. Çka se Urani që tash në garë hiqa? Punë e madhe, po e ka fabrikë çokoladave, ai ai shet snikersa. Punë e madhe, fort ka ka bo. Jo, thash u bë vëllai, thash mos u smut najse. Shumë punë e madhe, ai ka ai milioner më është. Shet snikersa, metro, gjithçka shet. Okej, e nisim edhe herë pyetjen. Kush ta merr menja që fiton Prishtinën? Kërkoj falje për, për marzhën e gabimit ma herët që kenë 1%, tash pe dho me shumë saktësi, Besa Gaxherri, 59%. Besa Shahini është, Shahini është, çfarë sa edhe ajo është ka qenë e fundit, bile edhe ajo ma keq se krejt tjerë të konë. Pa në devesh beja në një pas të harru. Daj, këtë huqe, daj. A di qa? Kështë është e Prishtinë këtë u mush bërdhe gëmush. Smart City këtë bërdhe gëmush, a di qa? E e ka bëja tu i të lejle, dole ma nejse. A të shkojmë ka Mitrovica, a të del Mitrovica, a kina i ka Mitrovica, a ta me folë diçka? Po që keme, atje i ka hi ujt. Atje u çu peci, nuk çohet badihava. Kur çohet diçka nuk çohet. A çohesh ti analisht në sabah naherë badihava? A çohesh badihava? Qysh çohet badihava? Qysh çohesh badihava? Atje u çu, atje s'u ngjet mo. Kështu që ditën e mirë. Unë kom pas herën e kalun ko bom për Mitrovicën, E pa të boti me, me centimetër. Kom pas shumë ankesa nga qytetarët, çka është, çka ka bën daja. A ka pas ma saktin në Evropë? A ka ndështu tjerat sondazhe? A kom thonë që sabah peci ul, tani mas dite u çu, e gjitha dhe qitë kë, po habari. E, se ka hunë po habari. A jem koma i sakti? A festojshin gjinja të minatori, a festojshin partit tjera të minatori në bëshë, oh! Hajvan, ko hajvanotit ka kalu, ka një ato, ata njerëz, ata popull edhe, ekti betuit. Të u çu peci, jes të çu, u çu e peci. Pra, shkojmë edhe herë, sondazhi. Fitues është? Shumë e kjartë është dhe figura. Figurën për ata që mund që din me nxjerr. Çka do me thënë figura, kjo është në koment. Qa të komentoj që të veç e hu, veç e shtoj marzhën e gabim. Shumë e sakt. Kështu që... Do me thonë që kjo? Të që ditën e mirë. Që kjo do me thonë ka ngritja pecit, a? Fitoj peci. A që është ti sa baba djova? Ditën e mirë. Doj, doj, shkoj, shkoj me Pejën, se deri që tash, shkoj me Pejën, e kam një pytje, a t'ka met pash e mu e pash ty, ndonjë reporter që mundet me raportu për një vendit, Ai që don me marrë rrogë edhe me majt familjet, me majt gocat edhe çunat e shpia, ai është interesuar edhe mundet me, apo mirë magar të pe atje, pe pe që jena pe pe, apo mirë magar, magar e jetëm një. Magar? Ej, doj. Që i të pa më reflektor atë, që u shkara për të, në pe ke pas me shku. O, daj. Jam ke çu n'Pejë, daj. Po po mëre po qysh ka qaj të bo fletën? Jo, jo, daj, ti e din që aty banon Armend Zemaj. Qa ka lidhje mëre që banon Armend Zemaj, se për qu mëre s'ka? S'kam borxh me shku atje, daj. Borxh nuk kam me shku atje. Po po të vynë mëre borxh, po qysh ka mëre atje? Qu mëre ecë në teren? Jo, jo, që don shko ti, hajt, qu, qu shko ti, hajt. E don Gjakovë unë muj me shku. Atje s'ka nevojë as borxh as kurgjë s'po interesoj ke sen hiç atyne. Këtë dreqi i birit shka, ku të gjesh ma mirë shka te Batan Haxhiu, atje të marrin punë. Me një herë një stret ja shkull kontratën, ja shkull. Me një herë ja shkull, ja shkelja me kohë. Doj, mo. Ja, po, po, vallaj, mo, e mo, ja, po, e s'pi shpije me një herë, ti se ti, Që shtë pe meritoj që ti. Daj. Rri vetë. Që të kemi bo zgjedhje të reja, edhe herë, ti ke me met për reporter. A, asnjë s'ke me të met. Nuk, nuk i dihet, nuk i dihet. Nuk i dihet edhe më lajmërohen asi me borxha. Asi që kam borxha. Për një pyetje, du një analizë tone, në Pejë, du një analizë tone, kush të merr mendja, daj, një herë duke një përmbledhje, para se me dalë te me raportin, domethënë vendim që ti mendon që kush ka fitu, po do me ditë një lloj analize. Që për kesh o do, që, që, apo me di që për kesh. Po kesh se e di përgjigjen. Vazhdo, vazhdo ti. A si ta shta ma përgjigjen? Du analizën tonë Si për të ladros që ke qëllu, du analizën tonë për Pejën. Për Pejën, qa ka me fol daja si insan kur melaqet e dërguarit e Zotit i, i kanë thonë qartë se kush është az, aj Gazmen Muhaxheri. Kja shokja? Ja sam gospodinu gradonačelniku imao prilike da čujem i ranijih godina kao dobrom čoveku sa dobrim namerama i čoveku dobre volje. Takvi ljudi su nam potrebni na Kosovu i Metohiji da ono što je poremećeno, da ne ulazimo u razloge zašto i ko je to učinio, ali da učinimo da život zajednički bude na jednoj visini, jer čovjek ne živi 1000 godina, živi jedan određen broj godina i zašto da ne učinimo da nam svima bude lepo i dobro, da poštujemo jedni druge, u tome je lepota života i u tome je... Ajde, jove! Jo, unë po, po a kuptove ti, se ti asnjë unë s'e kupton, po a kuptove ti? Vallai, unë e njeva. Me një, një, po a kuptove pytja? Ma i mirë i tha që gësh, s'ka ma të mirë. A keme kuptu atë? Ja, dhe me kanë është në garë më ky, a di me kanë është në garë mas po, në balotazh. Alla ila ka, ja kanë qitë në këna. Se vetën a? Kush ka guxu, hajt, hajt, ka në ko, hajt, veç po më interesa ka në ko. Kush ka guxu, Me kush ka... Vetëvendosjen është Kelmendi. Kelmendin është a? Balotazh me Kelmendin. Pasha zotit ti jo kshi shejtën me, me fiston Po qu kape iblisit se s'ka një mumo. Pas ka zatet shorran baski. Pas kanë kop Kelmend vëllo e hëq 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 papalec kanë me qitë ti plak me frizurë kanë me të rrëzu me ballën ftyrë. Këtë gjë, unë nuk kam që. Çka, e që, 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 këtë, e, as i blizit më në një më në le ma doja, nuk kam, nuk gëzoj me dhona as qëndar, s'gëzoj me. Pa, shkojmë, shkojmë, pa, parashikimi, shkojmë sondazhi, parashikimi edhe mendimi yt është Qorra paski. Ta me hro pa falet. Inshallah jem gabim. Të njëre mirë është. Ka dasht vllazni bashkim, ka dasht me bashku popujt në Ballkan. Besoj që je saktë, dhe që tash shumë i saktë ke qenë, në krahasim me... Që është të ka thonë edhe herën e kalume, analist, Që unë kam informata që ti e konë edhe praktikant e exit poll e tjera të bateragjia dhe ata. Unë i di tendencat tua, unë i di brumet pe ka je ushqyeti, pe cila kuzhina je ushqyeti. Po kthehem tash me një komunë që është e shikuar, e monitoruar, e shikuar 24 orë. Nuk kemi ka folim Mitrovicën e Veriut, po folim për Dubravën. Çka mendon ti? Çka parashikon dajem atje? Si po analizën dajem atje? Sa para se me dalë te ato, sa për informacionin të në vetë të ktheva nga vizita nga ajo komunë, ku me njerëzit e ekipit isha e vizitova mikun tim Fatmir Shehollin, ja çova një paket kaçak, ishte në gjendje shumë të mirë psiqike dhe fizike me ushtrime strikte, dhe e bënëm një intervistë gojore, e të, Çfarë po kesh? Të po kesh analist? A ko mundësi me ditë qa, qa më ndërpreve? Çfarë? Çfarë intervistë dhe herë bune? Intervistë gojore, shkëmbyem, e, se atje nuk lejohet intervistë me kamera me kështu, po gojore. Ishte shumë i brengosur për qenë gjendjen politike në vend, edhe në rajon. Dhe njëkohësisht më njoftoi për njohjen nga Siria, dhe më përgëzoi për njohjen sepse është kontribues direkt me kontaktet e njerëz me njerëz të fuqishëm nga atje. Kështu që urime Kosovë. Pra, ti mendon ti mendon që fitoren e ka dhe ka fitu më në analiza jote Sheholli. Ka qenë shumë ë e saktë analiza jonë në zgjedhjet dhe më para dhe më zgjedhjet lokale kur kenë që e fitoj, jemi konë shumë të saktë në analizën, sepse e ka merituar post, e ka fitu bindshëm, po këtu ka ndodhë një, një sen. Drejtuesi ose kryetari i Nismës Social Demokrate ka çu në gjykatë ankesë dhe ka bërë rinumërim të komunës së Dubravës. Të që e ka çu venin në balotazh. Dhe në balotazh është Berat Buzhala Fatmir Sheholli. 50-50, 50-50. Okej. Hera po që me di. Okej, tash për dalim balotazh dhe për fitimit në balotazh. Kush fiton? Dore zemër që besa të dy të meritojnë. Atë opozita. Atë vend të dy të meritojnë. Por me konë korrekt, me dëgjuesit edhe shishuesit e mi. Nuk guxoj me dhonë, ose për njërin, ose për tjetrin, sepse unë nuk, na nuk jena batanagji. Na, neve na vjen marre, nesa me dalë. Kështu që mundet me ndodhë me hi në histori, jo vetëm vendor, por edhe ndërkombëtar, që udhëhiqet nga dy vetë. Domethënë atë pozita e meritojnë dy vetë, edhe mundet me ndodhë që që të dytë i kapin atë pozita. Daj, një karrik, dy vetë. A i ka kuptu që ka folë? Pasha zotin e madh dhe në katër vetë i shtinë që të dhëmë. Po këta janë pak ma të privilegjum edhe që të dytë e kanë shansën me meritu e meritojnë. Tash mbetet të shihet na Ore si ekip nuk guxoj me dhon ose para me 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 anu ose anej ose knej. Të jena 50-50. Ose shkon full 50. Që të dytë. Pra, shkojmë edhe herë me sondazhin. Fitus Ja, që ja, kam, ja, ja. Nuk ki nevojë ti heq të me shku kërgjë. Press next. Nuk ti... U kry kjo punë. Të dytë janë meritor. Mundet me ndodh me thy tabu edhe me bo një transformim global, me marrë edhe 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 tjera vene shembull kësi që mundën edhe dy vetë me meritua si pozitash. Ty me një karrik. Të, të, të. Shkojmë me Prizrenin. A ki atë ka met, përveç një që pote, atë ka met dikush në reporter për Prizrenin. Qysh të met? Kush e ka njet me mojt fëmi? E që naj, naj dinar në shpi? Dhe edhe pun. Kështu që, Magara po më njen prej terenit? O, Magara. A po më njen? Po doj për ti, po më njen ti doj. Po, po mirë. Jena pra në komunën e Prizrenit, në komunën e Lidhjes së Besës, në komunën e Zafir Berishës, ku e ka lidh tokën me universin me wireless. Aty ku njerëzimi nuk e ka ditë që ka kontinente tjera, shfaqet Zafiri dhe ja përkujton botës që ka shkallë ma të lartë të inteligjencës. E qa po pa këtë? Të të raportujem. E këpe këtu. Pse s'pëna? E këpe se pasta. Të putik. A po më nin magor? Magor apo nina? Që i të pa më rëgërin atje, unë i thë magor këtyne, qa, qa u po ti? Mue? Po ka pën, hajduk i vogël e po më thu mu magore vi ta shkatërroj me studio me mikrofona si Nasim Ra Haradinja, a mon men? E pa të thyja tavolinën. Hiq mi këta budall, exit poll është shumë serioz. Nuk është për budalla, e pe mos teqet si copë mutit. është pro këtë procesi të shku shumë mirë, procesi zgjedhor, Zafiri është në laborator të wirelessit, njëkohësisht pe vëzhgon edhe situatën e zgjedhjeve, edhe nalt atje me këshu naj meteor, mos pi, mos pi ka nonën e po bjen tokë, po na e prish fasadën, se vesa këna qitë një, një, një plloq tash. Lujmi, lujmi. Lujmi, lujmi. Billa, billa. Aj. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. E pas ka req gorilla. E, e, Pasha zotin qëre, unë gjithë kom pas lutje për to me qitë zotin në thim. Veç dore zemër, haku nuk e hahet. Për të ka po. Edhe në stret, ja bën kontratën gorillës për 10 vjet. Sot thët, mëre me humbje na punojmë, krejt buxhetin tonë le të merr ai me humbje punojmë. Se ai ku më, edhe më si ka të so kemi në stret buxhet. Ta që me krejt i merr ai. Të që Analist? Analist, që bo, që po kesh? O devil, o, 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 button ha... Ej!